Unë jam Charles Bronson. Unë jam Jill Island. Pamjet që do të shihni janë histori të njerëzve të ndryshëm të goditur nga katastrofa. Nga përvoja e të tjerëve që e kanë parë vdekjen me sy do të shihni që katastrofat godasin papritur dhe i zgjedhin viktimat pa dallim. Do të filloni të kuptoni se katastrofat nuk janë diçka që u ndodh vetëm të tjerëve. Mund t'ju ndodh edhe ju. Ndërsa zjarri po afrohej, filloi paniku. Njerëzit nisën të ulë rasin e të vrapojnë. Në atë çast, dy persona u hodhën nga çatia. Aksidenti i fluturimit 823 ndodhi në ishullin në Rikër pranë lumit East. Nuk dihet asgjë për të mbjetuarit. Qëndroni në këtë stacion. Njerëzit po ulërinin. Vraponi, vraponi, do të shpërthej. Aeroplani do të shpërthej. E ka serbatorin plot me karburant dhe vazhdonin të ulërinin. U bë hataja. Të gjithë ndihmësit, nënpunësit, sekretarët, të gjithë. Nga të gjitha anët fluturonin copa xhami. Ato mëngjes vdiqën 600 njerëz. Duam ambulanca dhe doktorë që të ndihmojmë këta djemt. Disa prej tyre janë në gjendje shumë të keqe. Na dërgoni ndihmë, na ndihmoni pak. Ai shpërthim vrau qindra njerëz. Kur vala gjigande e një uragani të madh përplaset në breg, ku hedh miliona ton ujë që shkatrojnë drurët e gozhdët, tullat e laçin, mishin e kockat, atëherë nuk mund të themi se ekziston një shtëpi e sigurt nga uragani. Papritur, tronditjet u bën kaq të forta sa më hodhën në tokë. Është e pabesueshme. Kam parë kaq shumë gjëra sot sa jam emocionuar dhe kam të vështirë të flas. Është e vështirë ta përshkruash. Qindra vjet më parë, indianët e ishujve Karaibe i trembeshin një perëndije të keq të qiellit, që e quanin uraken apo uragan. Sot uraganet vazhdojnë të na mahnisin dhe të na tmerrojnë sepse janë stuhit më të fuqishme në botë. Në furinë e tyre të pak kontrolluar ata përplasen me çdo gjë që u del para. Shkatërrimi që shkaktojnë në prona është masiv. Viktimat që shkaktojnë janë një pasojë edhe më e tmerrshme. Gusht i vitit 1969, një satelit meteorologjik mbi Atlantik dallon atë që do të bëhet uragani më i tmerrshëm i kohërave. Për një javë, stuhia sillet nëpër Atlantik drejt Karaibeve, por destinacioni i saj përfundimtar nuk dihet. Ndërsa stuhia fiton forcë, stacionet meteorologjike organizojnë një vigjilje uragani dhe e quajnë stuhinë Camilla. Më 16 gusht, erërat pararojë të stuhisë godasin bregdetin e Mississipit. Njerëzve u kërkohet të largohen në thellësi të kontinentit për siguri. Midis atyre që vendosën të qëndronin ishte edhe Paul Williams dhe familja e tij prej 16 personash. Policia shkoi dhe lajmëroi të gjithë njerëzit të largoheshin sepse po afrohej një uragan i fortë. But we didn't believe it too much, you know. And so I asked my wife. Por ne nuk e besuam. I thash gruas se ja të ikim, por ajo nuk donte të largohej. No, I don't want to go out there. Ndërsa uragani afrohej,
Mbi 50.000 njerëz bllokuan rrugët. Ata duhet largoheshin përpara se të bllokoheshin autostradat, ndryshe uragani do t'i merrte me vete. Në krye të operacionit të evakuimit, ishte Wade Gajsi, kreu i mbrojtjes civile. 95% e popullsisë së zonës u larguan furisë së uraganit Camilla, por dua t'ju tregoj diçka për stuhit e mëdha. Ata që i kanë përjetuar i besojnë këto fjalë me çdo qelisë të trupit. Kur dalga e madhe e një uragani masiv përplaset në breg, duke shtyrë miliona ton ujë, duke përplasur e shkatruar drurë e gozhda, tulla e laç, mish e koska, atëherë nuk mund të thuash se ekziston një shtëpi që mund të të mbrojë nga uragani. Uragani Camilla goditi pa pushim gjirin e Meksikës me dallgë 9 metra të larta, të cilat e shtynin ujin mbi muret ndarse, mbi shtëpitë që ndodheshin buzdetit e deri në rrugët në qendër të qytetit. Shpejtësia e erës arriti në 320 km/h. Njerëzit shpejtuan për t'u strehuar në vende të larta. Ujërat përmbytëse bllokuan njerëzit që qëndronin në shtëpi. Vajza ime tha, babi ç'do të bëj? I thash, e vetmja gjë që mund të bëj është t'ju dërgoj të gjithëve sipër. Shkuam në Papafingo. Pash nga dera drejt Papafingos. Uji po ngjitej si ashensor. Unë isha i fundit që do të ngjitesha. For me climbing up, and all I can remember catching the Mbaj mend vetëm një kërcitje. Kur erdha në vete, më kishte shtyrë era 45 metra më tutje. Mendova, mos vallë kanë vdekur të gjithë. I then flew to the wind about 150 feet. I said to myself, is everybody dead? E pam që ishim bllokuar dhe u përpoqëm të gjenim një rrugdalje, por ishte një situatë e keqe. Sarria ta besoja. Nuk e kisha idenë që situata do të bëhej aq keq, që uji do të arrinte deri në çatinë e shtëpisë. Leon dhe Jackie Hines. Po kur uji filloi të hynte në shtëpitë tuaja, çfarë bët? Dola nga ana tjetër dhe u përpoqja të hap dyert, por nuk hapeshin. E gjithë pjesa e përparme e shtëpisë ishte prej xhami, e gjithë shtëpia ishte prej xhami. Një dallgë e goditi dhe xhami i përparme u thye. Uji mori para tullat, o rendit dhe ne. U kapëm tek antena e televizorit. Ishte si një kull çimentoje. Nisëm të ngjiteshim dhe uji nisi të na mbulonte kokën. Vazhduam të ngjiteshim sipër. Shtëpia u zhduke gjitha, sepse uji e kishte mbuluar. Po kur u fut uji në shtëpi, Leon, çfarë bët? U tmerrova, pasi qëndruam për ca kohë të kapur tek antena e kuptova se po thyhej në fund dhe ram të dy në ujë. Aty u tremba shumë. It snapped at the bottom, and both of us went into the water, and I got phased out. Çfarë bëre kur burri yt u tremb shumë? E thira, i thash, Leon, ku je? Leon, Leon. Nuk arrita ta gjeja. Çdo që rreth e rrotull lëvizte nga uji, trungje e copa të shtëpisë. Më preku këmba diçka të butë poshtë dhe mendova, mbase është Leoni ose ndonjë koltuk. U futa në ujë dhe arrita të zhytesha deri në 2.4 metra. Ndjeva majën e kokës së tij. Leoni kishte veshur kominoshe. E kapa nga pas, e lidha pas këmbës sime dhe e tërhoqa sipër. Pastaj dëgjova një zhurmë të fortë rrufeje dhe pash çatinë e shtëpisë. Çatia po lëvizte lart e poshtë si bark. Nisëm të shkonim në atë drejtim dhe u kapëm te çatia e shtëpisë, te njëra nga dritat e saj. Era frynte me shpejtësi 320 km/h dhe çdo gjë fluturonte në ajër. Fluturonin copa të vogla shtëpish. Thërisja, Leon më fol, thuaj diçka, fol. Por ai nuk përgjigjej. Nuk e dija nëse ishte ende gjallë apo jo. Erërat e forta janë ndryshuan drejtimin e uraganit, që shkatroi çfarëdo që i doli përpara. Linjat e korrentit u shkëputën, duke ndërprerë komunikimin me të bllokuarit.
Në mëngjes stuhia u kthye drejt veriut. Pas katastrofës u shfaqën të mbijetuarit. Si shpëtuat përfundimisht? Do t'ju atregoj si i shpëtuam. Perëndia na mori prej dore dhe na tërhoqi përmes stuhisë. Është e vërtetë. Nuk kishte asnjë mënyrë tjetër për të shpëtuar. Asnjë mënyrë. Asnjë. Ajo është shtëpia ime, o Zot, ajo është shtëpia ime. Ditën mund të shiheshin dëmet e tmerrshme të shkaktuara nga uragani Camilla. Trupa do të shërohen, ndërsa shpirtra do të vuajnë për një kohë të gjatë. Camilla çau një shteg shkatërrimi nga New Orleansi në Mobile. Uragani la pas 225 të vdekur dhe 168 të humbur e të plagosur. Ky uragan ka qenë stuhia më katastrofike në histori. Midis viktimave janë edhe 13 antar të familjes së Paul Williamsit. Do t'isha shumë krenar sot nëse të gjithë do t'ishin gjallë. Do t'ishin këtu, rreth e rrotull. Ata mund të vinin dhe të na vizitonin her pas here, mua dhe gruan. Por ajo vdiq. Më ka marrë malli shumë. Ishte errësirë totale. S'kishte drita as sekund. Kishte vetëm tym dhe dëgjoheshin ulërima. Shumë ulërima. Disa ulërinin, të ikim se do të shpërthej. Do të flasim për historinë e një aksidenti ajror dhe për disa heronj të pazakont. Të gjithë ata që kanë fluturuar me avion kanë menduar për aksidentet ajrore. Është një ide e tmerrshme. Sandra Selmonski e përjetoi një përvojë të tillë. Bashkëshorti i saj Robert, disa minuta larg aeroportit, pa flakët kur ndodhi tragjedia. New York, një shkurt 1957. Në mesditë stuhia që e kishte bllokuar bregun lindor me një shtresë akulli, çlirohet ai sa të lejoi trafikun në aeroportin LaGuardia. Robert Selmonski shoqëronte gruan e tij shtatzëne dhe djalin 2 vjeç e gjysmë për në terminal, sepse do të niseshin për një udhtim në Miami të Floridas. Megjithse bashkëshorti i saj kishte fluturuar shpesh dhe kishte me vete licencë piloti, ky ishte fluturimi i parë për zonjën Selmonski. Ajo shprehu pak ankth, por nuk u shqetësua. Megjithatë, brenda disa orësh, ankthi u kthye në tmerr. Në orën 1:30 të drekës, aeroplani ul në lartësinë 300 metra, pastaj 150 metra dhe vazhdonte të ulej. Kushtet e fluturimit ishin të këqija. Shikueshmëria ishte e dobët, rreth 1 kilometër, diçka më shumë se limiti i lejuar për të fluturuar. Por vendimi përfundimtar për të ngritur në ajër do të merrej nga pilotët. Nuk kisha fluturuar më parë. Im shoq nuk mund të vinte, kështu që na shoqëroi në aeroport. Mbaj mend që u ngjita në aeroplan duke bërë shaka mbi një derë sigurie dhe duke thënë se kjo ishte rruga e daljes. Moti po përkeqësohej. Na thanë se çdo gjë do të shkonte mirë dhe po merrnin masa parandaluese. Bora po mblidhej mbi aeroplan dhe në pistë, ndërsa pasagjerët e aeroplanit 823 prisnin të niseshin. Pas 2-3 orë zhvura re se metoda që po përdornin për të shkrirë borën mbi aeroplan nuk ishte normale. S'më duke logjike që aeroplani të ngrihej nga toka. Kërkova të flisja me gruan në aeroplan, pasi doja ta zbrisja dhe ta nisja me ndonjë aeroplan tjetër. Më penguan duke më nxjerrë arsye të ndryshme. Folëm edhe me disa njerëz të tjerë aty, por pa rezultat. Pastaj më thanë se aeroplani ishte nisur, por faktikisht ishte ende aty.
U largova nga aeroporti, po binte shumë borë. U bën 4 orë që kur pasagjerët ishin ngjitur në aeroplan. Më në fund na thanë se do të niseshim. Isha shumë nervoze. Shoqja ime më dha pak çamçakës. I mbirë më ishte ulur në prehër. Mbaj mend që shihja krahun e avionit. Pastaj gjëja tjetër që mbaj mend ishte mikja ime që thoshte, "O sot do të përplasemi." Zonja Selmonski, na tregoni çfarë ndodhi kur u përplas aeroplani? Kur u përplas aeroplani, u bë errësirë. Nuk kishte drita, kishte tym dhe ulërima, shumë ulërima. Njerëzit ulërinin, disa madje thoshin gjëra qesharake si "O bobo, gëzofët e stolit", ndërsa disa "Të spresim, do të shpërthej". Pati shumë panik? Shumë panik, shumë panik. A qëndruan njerëzit në përvende? Nuk mund t'i shihja. Disa njerëz qëndruan në përndenjse, por shumë prej tyre lëviznin në për korridor. Unë ngrita dhe pash një dritare të hapur. Kapa djalin dhe mendova, ai do t'jetoj. E hodha në bord duke menduar si dikush do ta merrte, dikush që do të dilte. Edhe nëse unë sarria të dilja sepse isha në fund të aeroplanit, dikush do ta gjente dhe ai do t'jetonte. Kështu që e hodha në bord. Më në fund, pas shumë shtyrjesh, pash një derë të hapur përballë kabinës. U shtyva bashkë me të tjerët. Unë ngrita nga toka dhe kalova në anën tjetër të aeroplanit, ku kisha hedhur djalin. Ai ishte ende aty, i ngulur në dëbor me kostumin e tij të vogël. E ngrita dhe nisa të vrapoja. Rrëzohesha ndërsa vrapoja, sepse kisha këpucët me taka të larta. Hoqja këpucët e pastaj e pata më të lehtë. Aksidenti fluturimit 823 ndodhi në ishullin Rikër, pranë lumit Is. Nuk ka ende asnjë të dhënë për të mjetuar. Ju lutem qëndroni në stacionin ton për lajme të mëtejshme. Ishulli Rikër është vendi ku ndodhet një burg i New Yorkut. Drejtori liroi disa të burgosur për të shpëtuar viktimat e aksidentit. Edhe zjarfikësit e New Yorkut erdhën në vendin e aksidentit. E pash aksidentin, por s'ma mori mendja. E dëgjova lajmin në radio, 2-3 minuta pasi e pash. Pastaj u ktheva nga rruga për në aeroport ku pash se po sillnin qese gjaku. I mbajta qeset e gjaku deri te barka. E mbushëm barkën dhe askush nuk e dinte nëse isha i mbijetuar. Unë po shkoja të shihja nëse gruaja dhe djali ishin gjallë. Në atë çast nuk e dija nëse ishin gjallë a vdekur. Flakët nuk ishin arritur ende te depozita kryesore e karburantit, por stuhia e tmerrshme i pengoi zjarfikësit. Disa pasagjerë shpëtuan, ndërsa disa të tjerë ishin ende të bllokuar brenda. Flakët duhet të shuheshin përpara se shpërthime të tjera të shkatërronin pjesën e mbetur të aeroplanit. Të mbjetuarit u ngrohen me batanie të marra nga të burgosurit. Shpën në spitalin brenda burgut, të mbjetuarit treguan përvojat e tyre të tmerrshme. Hodha 2 njerëz jashtë, një më duket se ishte styardesa pas nesh. Pastaj dolëm. Unë hodha me kokë. Pastaj nisëm të ecnim. Ne duhet kemi ecur rreth 400 metra. Pas nesh ishte dikush që bërtiste. Largohuni nga aeroplani para se të shpërthej. Ishit nisur për në Miami për pushime? Ishim nisur për të marrë disa rreze dielli, por për pak u dogjëm këtu. E dija se nëse njerëzit lejoheshin të vinin, im shoq do të vinte patjetër. Në fakt, i thash edhe priftit të burgut të mos merrte në telefon, sepse im shoq do të përpiqej të vinte. Besoja sinqerisht se do të na gjente dhe kisha të drejtë. Familja Selmonski ishte mes fatlumve. Fatmirësisht pjesa më e madhe e pasagjerëve mbijetoi. Për numrin e ulët të të vdekurve, kontribuoi edhe ndihma e të burgosurve që u liruan për të ndihmuar njerëzit. 20 pasagjerë vdiqën. Një hetim tregoi se përgjegjësinë për aksidentin e kishte një gabim i pilotit. Të mbjetuarit nuk e harruan kurrë ndihmën kurajoze të burgosurve të ishullit Rikër.
Përndër të heroizmit të tyre, drejtori i burgut u dha 57 të burgosurve që ndihmuan pasagerët, ulje dënimi ose lirim të menjëhershëm. Si mendoni ju, kush e ka meritën e mbijetesës? Është besimi tek vetja apo ndonjë forcë e brendshme? E mendova gjatë këtë gjë dhe nuk jam shumë e sigurt. Vetëm di që ishte një instinkt amësor. E dija që duhet të shpëtoja fëmijën tim dhe ai do të jetonte. Kjo besoj se më ndihmoi edhe mua të mbijetoja. Si ju ndikoi kjo ngjarje? I mbirë sapo u pranua në shkollën mjekësore të veterinarisë, i them vetes, fal Zotit ai është në shkollë dhe arriti të shpëtoj. Kjo gjë më mbush syt me lot. Ndonjëherë edhe burrat qajnë. Mund të mos qajnë para të tjerëve, por qajnë. Qajnë vetëm. Pas pak në program, historia e katastrofës më të madhe detare në historinë amerikane. Katastrofa e Texas Cityt. Quhem Emmett Lowry dhe jam kryetari i bashkisë së qytetit të Texas Cityt në Texas. Shumë prej qytetarëve tanë që jetojnë ende këtu vuajnë nga plagë emocionale, sepse humbën jetët e të afërmve në shpërthim. Ne mundohemi të mos mendojmë për shpërthimin, natyrisht nuk kemi për të harruar. Gjiri i Galvestonit, Texas City, Texas. Të gjitha rafineritet dhe qendrat industriale kimike të zotëruara nga kompania kimike Monsanto janë shpërndarë në bregdetin e portit. Në vitin 1947, këtu ndodhe një prej katastrofave më të mëdha të shkaktuara nga njeriu në historinë amerikane. E pranishme ishte edhe Darlene Knappenberger. Me kamerën e saj 8 mm, ajo solli vetëm në rekord filmik të momenteve të para të katastrofës në Texas City. Zakonisht i dërgoja filmat për t'i larë, po sjeri më njihte dhe më tha se kishte një fjollë të bukur tymi në port. Më tha, përse nuk shkon ta filmosh nëse dëshiron? Shkova dhe më erdhi shumë keq që e pash. 16 prill 1946, ora 9:10 minuta. Ndodh një shpërthim me forcën eksplozive të një bombe atomike. Një zjarr në anijen franceze Grand Camp ndezi një sasi nitrat amoni në anije. Shpërthimi u regjistrua nga sismografët deri në Denver. Spiranca e anijes u gjet 3 kilometra larg. 2 aeroplan të lehtë u shkatruan nga shpërthimi. Gati çdo shtëpi në një rreze prej 1.6 kilometrash u shkatrua nga shpërthimi. Edhe njerëzit që ndodheshin 3.2 kilometra më larg u vranë nëpër makina. 400 kilometra katror të brigjeve të gjirit e ndjen shpërthimin. Hetimet e mëvonshme treguan se kjo katastrofë, më e madhja në historinë e gjirit, mund ta ketë pasur zanafillën nga cigaria e hedhur nga një marinar. Pash qytetin dhe vura re këpurdhën e tymit në qiell, si ajo e sulmit me bombë atomike ndaj Hiroshimës. Erdhi fundi i botës. Të gjithë punëtorët bashkë me nënpunësit, sekretarët, të gjithë vraponin. Copa xhami fluturonin nga të gjitha anët. Atë mëngjes humbën 600 njerëz. Nuk arrija të gjeja fëmijët. Situata bëhet më e rëndë kur nuk arrin të gjesh fëmijët. Në rafineri një reakcion zinxhir vazhdonte të ndiste zjarrin nga njëra depozit në tjetrën. Erdhën disa zjarfikse dhe po punojnë tek ndërtesa ku u bllokuan njerëzit që nuk arritën të dalin, e tani mund edhe të kenë vdekur. Arritëm të nxjerrim disa trupa dhe deri tani kemi gjetur vetëm copa kockash. Këto shpërthime të tmerrshme kanë vrarë me qindra njerëz. Duam ambulancë e doktor për të ndihmuar këta njerëz. Disa prej tyre janë shumë keq. Na dërgoni pak ndihmë, na ndihmoni pak këtu. Ai shpërthim vrau me qindra njerëz. Disa thonë që mund të ketë vrarë deri në 1000. Kjo është diçka më e rëndë se çdo lloj pushtimi që mund të ndodhë vendit. Penicilina, mrekullia e re njerëzore. Kërkohej ai shumë sa u kërcënua e gjithë rezerva me penicilinë e vendit. Aeroplan me penicilina dhe ilaçe të tjera erdhën nga i gjithë vendi. Kjo ishte një katastrofë kolosale. Ushtria kishte disa njësi të dislokuara këtu. Batalioni 48 i Marinës në Houston, Texas,
është gati për të ruajtur pronat edhe për të parandaluar grabitjet, megjithse nuk ka pasur të tilla. Nuk ka prova grabitjesh. I gjithë komuniteti po e vuan këtë tronditje. Skuadra shtesë zjarfikësish erdhën nga Houstoni, San Antonio dhe Dallasi për të luftuar zjarrin që rritej. Darlene Knappenberger ishte e vetmja që filmoi shpërthimin në Texas City. Ju ishit në port rreth 800 metra larg Grand Campit. Po, A e ndjet shpërthimin? unë ndjeva sikur më goditi një elefant, aq i fortë ishte. Më goditi trysnia. Unë ngrita, hipa në makinë dhe copa çeliku fluturonin mbi kokat tona. Unë nisa për në shkollën ku kisha fëmijët. And turned around and went to the school where my children were. Duhet të kesh qenë shumë e friksuar, Darlene. Terrified. Isha e tmerruar. E dija se fëmijët nuk mund të ishin. Mirë ishte familja juaj? Yes. Po, The children had fëmijët kishin shkuar në shtëpi dhe ishin në obor. They were in the front yard. E kuptoj që ishte e vështirë për ju të shihnit këto pamje që filmuat nga shpërthimi. It's even difficult. Po, e kam të vështirë edhe të flas për to. Por ju regjistruat historinë dhe kjo mundësi u jepet pak njerëzve. Ju e bët këtë dhe në këtë drejtim jeni unike. Po, por e kisha shumë të vështirë të flisja për këtë gjë. For me to talk about it. Një tjetër transportues mori zjarr. Ngarkesa e një aeroplani, ashtu si e anijes Grand Camp, ishte me nitrat amoni. Texas City, në Texas. Ka kaluar mesnata. Kjo ishte dita e dytë e katastrofës. Sipas kryetarit të bashkisë ka filluar një hetim i rojës bregdetare në zyrat e saj në New Orleans, por ai mendon se autoritetet federale do të kryejnë një hetim të plotë të rrethanave të shpërthimit të parë që nisi katastrofën. Por kemi një tjetër shpërthim kësaj radhe nga qielli. Qielli u bë si të ishte ditë. Asnjëri nuk e di se ç'do të ndodhë më pas apo ku jemi. Jemi të gjithë të shtrirë në tokë. Mund të ketë qenë ndonjë anije tjetër që ka shpërthyer. Qielli është ende i kuq dhe ne jemi të gjithë për tokë. Shpresoj të më dëgjoni. Unë jam Ben Kaplan, drejtori i lajmeve për kanalin KTHT, dhe të gjithë gazetarët e stacionit janë shtrirë në tokë. Njerëzit po vrapojnë në rrugë. Disa copa metali bien 3 metra larg nesh. Ja ku po vjen një burr. Nga porti po vini? Di vetëm se anija po të rriqej tutje dhe më thanë se ishte e mbushur me miell dhe se nuk kishte rrezik shpërthimi. Nëse kishte miell dhe dru, atëherë po ju them se kjo përzierje shpërthen dhe nuk po bëj shaka në këto çaste. Emri i mjetit të transportit, fluturuesi i madh, ka dalë tragjikisht i vërtet. Vetëm 3 ditë pas nisjes së kësaj tragjedie filluan të mateshin dëmët. Të mbijetuarit në Texas City mbajtën zi për 600 të vdekur. 4.000 njerëz u plagosën. Por kujtimi asaj dite që ndodhi këtu ka për të lënë plaga fatgjata në popullsinë e këtij qyteti. Sot Texas City mban një varrezë përkujtimore për viktimat e katastrofës së madhe të vitit 1947. Për breza me radhë, spiranca e anijes Grand Camp do të shërbej për të kujtuar gjithmonë se sa e brisht është qenia njerëzore. Tërmetet janë katastrofat më të frikshme të natyrës, sepse godasin pa paralajmërim, edhe godasin gjën e vetme që marrin për të mirë qenë, tokën mbi të cilën jetojnë. Gjatë një tërmeti nuk ka vend të sigurt për të fshehur. Prej tërmeteve kanë vdekur më shumë njerëz se në çdo katastrofë tjetër natyrore. Këtu sot kemi zotin dhe zonjën Lowell Thomas Jr. që i mbijetuan tërmetit më të fortë të këtij shekulli në Amerikën Veriore. Kjo ndodhi në Alaskë në vitin 1964. Zonja Thomas, na tregoni nga fillimi gjithçka që ndodhi. Lowelli dhe unë u rritëm në bregun lindor. Në vitin 1960, kur fëmijët tanë ishin 3 dhe 5 vjeç, kuptuam se jeta e qytetit të madh na kishte mërzitur. Vendosëm të iknim drejt perëndimit bashkë me fëmijët. Ngarkuam gjithçka në kamion, morëm qenin dhe shkuam deri në autostradën e Alaskës, ku u vendosëm në Anchorage.
Atje i gjeta shtëpinë e ëndrave. Ishte e mrekullueshme. Ishte një shtëpi shumë e bukur, e vendosur mbi një kodër. I thoja të gjithëve nuk do të ikim më që këtu. Do të duhen buldozer për të na lëvizur që këtu. Më 27 mars të vitit 1964, Lowell u thirr në punë dhe planifikoi të fluturonte nga Anchorage në Fairbanks me aeroplanin e tij privat. Ishte pasditja e së premtes para Pashkëve dhe njerëzit u mblodhën në qendër të Anchorage-it për blerjet e minutës së fundit. Shumë prej dyqaneve ishin të reja, pjesë e bumit të ndërtimeve që vazhdonte prej 5 vjetësh, që kur Alaska mori statusin e shtetit. Atmosfera ishte gazmore ndërsa njerëzit përgatiteshin për pushimet e Pashkëve. Ora 5:30 e pasdites. Zoti Lowell po i afrohej Fairbanksit. Isha ende pak larg. Komunikova me kullën e kontrollit në Fairbanks dhe kërkova udhëzime për ulje. Më thanë të afrohesha e të ulesha në pistën numër 19. Ora 5:35 minuta. Anchorage, njerëzit festojnë. Tani po i afrohemi zonës Tërnëgen. Pemët që normalisht do të ishin në mes të ujit tani janë pak më tutje. Bregu në këtë zonë, ku ndodhej zona e banuar e Tërnëgenit, është kthyer në një kodër të madhe balte dhe pluhuri si sipërfaqe e hënës. Duke qartë se kjo ka qenë epiqendra e tërmetit në zonën e Anchorage-it. Është e jashtëzakonshme. Sot kam parë kaq shumë gjëra sa mezi arrit të mbushe me frym, dhe është e vështirë ta besosh dhe ta përshkruash. Këto shtëpi të bukura janë shkatëruar të gjitha, dhe gropat arrin deri në 15 metra thellësi. Duhet ta shihni vetë që ta besoni. E kuptova që duhet të dilnim nga shtëpia, por nuk doja të trembja fëmijët. U thash, e jani, më duket se po bie tërmet. Djali tha, nuk dua të dal jashtë, mami. Nuk dua të dal në borë me këmbë zbathur. Jo, përgjigja, e ja tani do të dalim vetëm për 1 minutë, sepse shtëpia në ato moment po tundej. Papritur lëvizjet u bën kaq të dhunshme, sa më rrëzua në tokë. Nuk mund të ngrihesha nga forca e dhunshme e tërmetit. Nuk kam për të harruar atë forcë. Në atë çast, toka midis meje dhe ti me bie u qa. E kuptova që toka po hapej nën këmbët tona, po qahej në qindra pjesë. Ne ishim kapur të një pjesë e vogël me përmasa 2.5 me 3 metra, një copë e ngrirë toke. Fëmijët gjithashtu ishin kapur fort. Unë mbajsha me një dorë, ndërsa me tjetrën përpiqesha të mbaja fëmijët. Frozen chunk of earth. The children each were hanging on tightly, and I was hanging on with one hand and trying to hold on to them too. And the whole ground... I gjithë vendi po lëvizte dhe po shkonte drejt oqeanit. Para syve tanë një shkëmb i madh u ngrit mbi ne. Aty mendova, e vetmja gjë që mund të bëjmë është të kacavirremi mbi atë copë tokë të çarë pranë shkëmbit, derisa të gjejmë një mënyrë për të ngjitur mbi shkëmb. Pikërisht atëherë 4-5 burra u shfaqën dhe njëri prej tyre zbriti, ngriti Davidin dhe i tha anës ta ndiqte. U lehtësova kur arritëm në maj. Aty mendova se kishim mbetur vetëm me rrobat e trupit, por kjo nuk kishte rëndësi sepse ishim gjallë. But it didn't matter because we were alive. Zoti Thomas, kur e morët vesh për tërmetin dhe çfarë bët më pas? Në momentin që hapa derën e aeroplanit, dikush erdhi dhe më tha, dëgjove gjë për atë tërmetin e tmerrshëm? Pyeta për zonën ku ndodheshin gruaja dhe fëmijët e mi, dhe më thanë se shumë prej shtëpive aty i kishte marrë oqeani. Ishte e frikshme, sepse në atë çast s'isha i sigurt në ekzistonte më familja ime. It was pretty frightening because at that moment I wasn't sure I had a family or not. And I managed to get back. Arrita të kthehesha në mes të natës me një fluturim urgjent që organizohej nga Fairbanksi, një aeroplan me doktor për të ndihmuar të plagosurit.
Më në fund mësova se familja ime kishte mbijetuar dhe kishte arritur në një pjesë tjetër të qytetit, ku po qëndronte me disa miq. Vetëm në mëngjes arrita t'i gjeja. Ajo që pash natën kur erdha ishte e frikshme. Ishte si pamjet e luftës së dytë botërore. Një qarë toke me gjatësi 800 km transformoi terrenin e Alaskës. Tërmeti që zgjati 7 minuta, u regjistrua me fuqi prej 8.6 ballës në shkallën Richter dhe shpërtheu me një forcë 12 herë më të madhe se ajo e bombës atomike që shkatroi Hiroshimën. Në Anchorage rrugët ranë 9 metra, ndërsa dheu nëntor shqiti dhe ndërtesat të tjera u shkatruan, duke lënë mijëra njerëz të pastre. Pritet dallga e madhe. Na kanë ardhur fjalë se dallgë të mëdha do të godasin këtë zonë nga momenti në moment. Largohuni nga fushat dhe shkoni në kodra. Dallga e bregut pritet të godas këtu në çdo kohë. Anchorage u shpëtoi dallgëve gjigande, por një mur solid uji shkatroi disa fshatra peshkatarësh në brigjet aleutine, duke shkatruar portin e Valdezit, pikën ku naftësjellsi i Alaskës futet në det. Në Anchorage pasi gjeti mirë gruan dhe fëmijët, Lowell Thomas u kthye në shtëpinë e tyre të shkatërruar. Fëmijët më thanë se qeni ynë i madh, Bozi, ishte ende diku në rrënoja. I çava rrënojat dhe besoj se qeni më dëgjoi që erdha, prandaj doli jashtë. Shkova drejt rrënojave dhe kërkova macën e preferuar të fëmijëve, Silvestrin. E gjeta në shtratin e Davidit. Më në fund arritëm të gjenim të gjitha gjallësat e shtëpisë, përveç peshkut të kuq të akuariumit. Përse qëndruat ende aty pas kësaj përvoje të tmerrshme? Megjithse disa nga miqtë tanë u larguan, pati një eksod të vërtet. Mendova se nuk mund të largohesh nga diçka e tillë, duhet të mësosh si ta përballosh atë. Mendoj se ishim shumë të dhënë pas atmosferës së jetës në kufi dhe asgjë nuk do të na shkulte që aty, as tërmeti. Sao Paulo, Brazil. Qyteti që u rrit shumë shpejt nga një fshat i qetë, u kthye në një spektakël gradacelash moderne brenda 10 vjetësh. Një ndër gradacelat më rreslënës është edhe ndërtesa 26 katëshe, Joelma. E premte 1 shkurt 1974. Zjarri nisi kur një kondicioner në katin e 12 u nxeh më shumë se ç'duaj. Flakët arrinin edhe tek shkallët e vetme të ndërtesës, dhe zjarri menjëherë nisi të ngjitej në katet e sipërme. Ndërtesa nuk kishte sistem uji për të shuar flakët, edhe as dalje në rast zjarri. Njerëzit të riqeshin përpara flakëve. 300 njerëz arritën në tokë përpara se të bllokoheshin ashensorët. Njerëzit në katet e sipërme ju drejtuan taracës. Disa prej tyre mbetën në sallat e pushimit, ku shumë u bllokuan nga tymi. Të tjerët ju drejtuan parvazeve të dritareve dhe balkonëve. Jose Maria Ribeiro ishte një prej 756 njerëzve që u bllokuan brenda ndërtesës Joelma në qendër të Sao Paulos në Brazil. Zoti Ribeiro, ju ishit punonjës i bankës Joelma. Ku ndodheshit kur e kuptuat se ndërtesa kishte marrë flak? Ndërsa zjarri ngjitej, nisi paniku. Njerëzit filluan të ulërisnin, të vraponin dhe në atë moment 2 persona u hodhën nga çatia. Në atë çast ndodhesha në zyrë dhe më pas shkova në zyrën e shefit. Sekretarja e tij më tha se kishte parë tym nga dritarja. Pash poshtë dhe vura re shumë tym me zjarr. U ktheva në zyrë dhe u thash atyre që punonin me mua: "Dëgjoni, duhet të largohemi. Ndërtesa ka marrë flak." Si shpëtuat? Në fillim u përpoqja të zbrisja nga shkallët, por dëgjova shumë ulërima dhe njerëz që vraponin. U ktheva në zyrë dhe u drejtova çatisë. Isha në katin e 26. Çfarë ndodhi me të tjerët që punonin në zyrën tuaj, pra me njerëzit të cilët u përpoqët të merrnit me vete në çati? Kolegët e mi, ata vdiqën, të gjithë. Çfarë ndodhi kur njerëz të tjerë nisën të vinin në çati? Në minutat e para, ose më mirë në 30 minutat e para, njerëzit qëndruan të qetë. Njerëzit po përpiqeshin të merrnin vesh se ç'po ndodhte.
Ndërsa zjarri nisi të ngjitej sipër, filloi paniku. Njerëzit filluan të ulërinin, të vraponin rreth e rrotull. Në atë moment dy njerëz u hodhën nga çatia. Një 171 persona ishin strehuar në çatitë e kësaj ndërtese në formë të çuditshme. Të 60 njerëzit në çatinë jugore vdiqën. Në çatia veriore 20 njerëz ranë ose u hodhën. Zjarfiksit mbanin pankarta ku shkruhej: "Qëndroni të qetë, po vjen ndihma." Gjatë djegjes së një gradacele, një vit më parë, helikopterët arritën të shpëtonin të gjithë njerëzit në ndërtesë. Pse radhë nxehtësie e madhe dhe tymi i mbajtën helikopterët larg. Pastaj u zbulua se çatia ishte shumë e dobët për të mbajtur helikopter. Në një përpjekje të dëshpëruar për të bërë diçka, helikopterët lëshojnë litar dhe shkallë për të tërhequr njerëzit nga çatitë dhe balkonet. Këtu kemi 3 zjarfikës nga Sao Paulo. Kapiteni Lisias Campos Vieira ishte antar i skuadrës së shpëtimit që dërgoi policia. Kapiten Lisias, ju ishit në çatinë e ndërtesës tjetër? Po, kur unë gjita në ndërtesën përbri doja të shihja në dotaria të shkoja të ndërtesa që po digjej. Arritët të lidhnit në një kavo? Arritëm të krijonin një lidhje duke thyer antenat televizive të ndërtesave që po digjeshin, që helikopteri të afrohej, të hidhte një cep të kablos aty dhe tjetrën tek ne. Në këtë mënyrë mund të lidhnim kablon të dyja ndërtesat dhe unë mund të kaloja në anën tjetër. Diçka shumë e guximshme kjo. A menduat ndonjëherë se mund të bllokoheshit në ndërtesën që digjej? Po, ishte një rrezik që duhet ta ndërmerrja. Edhe është më lehtë dhe më mirë të mendosh për fitoren se sa për humbjen. Këtë bëra. Kapiteni Lisias kaloi kavo në çatinë e ndërtesës që digjej. 3 punonjës të tjerë ndoqën. 26 kate mbi rrugë. Një zjarfikës kurajoz kalon nga helikopteri në çatinë e ndërtesës që digjet. Kapiteni Joao Leite Godoyfilio është zjarfiksi i parë që arriti të futej në ndërtesën Joelma. Si reaguan njerëzit kur u afrua helikopteri? Kishte e shumë panik. Sa herë afroheshim, njerëzit përpiqeshin të kapnin helikopterin me shpresën se do të dilnin që aty sa më shpejt. Sa njerëz mund të merrte helikopteri në një rrugë? Quantas pessoas podiam ser levadas cada vez no helicóptero? No máximo 4 vítimas. Maksimumi 4. U dhan prioritet më të dëmtuarve, pastaj grave dhe në fund burrave. U krijua një komunikim ajror me çatinë e ndërtesës së Senatit. Të mbjetuarve ju dha qumësht për të luftuar efektet e mbytjes nga tymi. Ata që arritën të kapeshin më në fund u shpëtuan. Një i ri i paduruar u hodh nga kati në kat si insekt. Edhe ai mbijetoi. Zjarfiksit filluan të shuanin zjarrin, por nuk mund të bënin më shumë. Presioni i ujit të radhë dhe zjarri doli jashtë kontrollit. Pasi 4 deri 5 zjarfikës arritën në ndërtesë, ata u përpoqën të qetësonin njerëzit, madje edhe me dhunë. Disa prej tyre u detyruan të godisnin. Në atë moment helikopteri i ushtrisë nisi të merrte njerëz. Ndihmoi kjo ndihmë në ndalimin e panikut? Ajo e rriti panikun, sepse të gjithë u përpoqën të kapeshin tek helikopteri, por zjarfikësit e organizuan evakuimin. Nga ai moment nuk pati më panik. Të gjithë u qetësuan, u ulën dhe po prisnin. Sa pritet derisa të morën që aty? Qëndrova në çati për rreth 5 orë gjysmë, 6 orë. Në fund zjarfiksit shkruan pankarta ku thuaj: "Zjarri u shua."
Jetëse i vdiqën 187 njerëz, të djegur, të mbytur nga tymi ose të rënë në rrugë. U plagosën edhe 381 të tjerë. Koloneli Alcione Pineiro de Castro është komandanti brigadës së zjarrfiksëve të Sao Paulos. Përse u përhapaj shpejt zjarri? Për shkak të formës së ndërtesës, me shkallë të gjera, qilima dhe materiale të djegshme brenda zyrave. Përse nuk u larguan njerëzit pasi dëgjuan alarmin e zjarrit? Ne ishim të trajnuar në rast të zjarre, po procedura evakuimi. Çfarë u mësua nga ky aksident i tmerrshëm? Mësuam shumë. Mësuam që ndërtesat duhet të administrohen më mirë dhe duhet të sigurohemi që mjetet e parandalimit të zjarrit të jenë në rregull. Me keqja është se sot në Sao Paulo, ashtu si edhe në shumë qytete të tjera, pjesa më e madhe e njerëzve që punojnë ose jetojnë në ndërtesa të larta, ende nuk e kanë idenë se ç'duhet të bëjnë kur bie zjarri në gradacel. Nëse jeta juaj vjet në rrezik nga zjarri në një ndërtesë të lartë, ka disa gjëra që duhet apo s'duhet i bëni. Gjithmonë lajmëroni zjarrfiksit në fillim. Përcaktoni nëse zjarri është në dhomën tuaj. Nëse po, dilni nga dhoma dhe mbyllni derën. Nëse zjarri është diku tjetër në ndërtesë, përcaktoni nëse është pranë derës tuaj apo jo. Sapo të dilni nga dhoma, mos brisni me ashensor. Përdorni shkallët. Mos i përdorni në asnjë rast ashensorët në rast zjarri apo kur dyshoni për zjarr në ndërtesë. Use the stairwell. Do not, under any conditions, use an elevator in a fire or suspected fire situation. Skenat e katastrofave janë diçka e vështirë për t'u parë, edhe akoma më e vështirë për t'u menduar, por nuk ka rëndësi nëse përfshihemi personalisht nga katastrofat. Ato na prekin të gjithëve. Ne që jemi thjesht të vëzhgues nuk mund të ndihemi fatlume të largohemi. Ata që i kam përjetuar katastrofat duhet ta dinë se ne të tjerët po u kushtojmë vëmendje. Tragjedia na përket të gjithëve. Është fati që vendos se kush do të goditet. Në episodin tjetër do të ndiqni vdekjen e Andrea Dorias. Një stuhi zjarri që shkatroi 500 shtëpi. Një lagje e tërë u rrëmbye nga uji. Rrëzimi një aeroplani në pajsor. Një snajper mban peng një kampus universitar. Si dhe histori të tjera prekse në programin Katastrofa.